Zona industriale zhvillimore teknologjike në Tetov është bërë një investim real dhe i prekshëm. Përvojat e saj mund të jenë të vlefshme edhe për Kosovën, kështu ka deklaruar ambasadori i Kosovës në Maqedoni Ylber Hysaj, i cili ka qëndruar sot në mjediset e zonës, projekt ky në të cilin deri tash janë investuar 17 milion euro. Është një kënaqësi e madhe për të parë në realitet një investim i cili ka të shumë është përfolur, por sot mund të shohim që është shumë real dhe i prekshëm dhe është për të kënaqur kur shef një bashkëpunim të tillë në mes një investitori serios perëndimor dhe vendorve dhe për neve si Kosovë, kjo është një mësim. Nga ana tjetër, drejtori i kompanisë Normak Investment Group tha se zona, e ngritur sipas konceptit të partneritetit publiko-privat, mund të jetë një shembull i mirë edhe për rajonin. Në favor të kësaj flet edhe interesimi në rritje i ndërmarrjeve nga jashtë. Informuam ambasadorin për numrin e kompanive që tashmë operojnë në kuadër të zonës së lirë ekonomike në Tetov. Janë 4 kompani të cilat zyrtarisht kanë filluar me punë ose janë në proces të ndërtimit të kapaciteteve të tyre prodhuese. Janë mbi 10 kompanitë të tjera me të cilat ne jemi në negociata të përditshme dhe sigurisht që jemi në faza të ndryshme të negocimit me gjithë secilën prej tyre. Aktualisht në zonën industriale zhvillimore teknologjike në Tetov, tash 2 muaj ka filluar punën kompania amerikane për prodhimin e sediljeve për automjete. Tash për tash janë angazhuar 450 punëtor, ndërsa deri në fund të vitit tashëm planifikohet që në të angazhohen 2500 vet. Në Normak Investment Group thonë se për të interesuarit konkursi vazhdon të jetë i hapur.